Radio Kosova. Stetoskop. Emision për shëndetësi. Të ndëruar dëgjues të emisionit Stetoskop, tema që kemi përzgjedhur për ta trajtuar sot ka të bëjë me infertilitetin apo pamundësinë e një çifti për të arritur shtatzani. Sipas përkufizimit, infertiliteti është një çrregullim shëndetësor që karakterizohet me pamundësinë e një çifti për të arritur një shtatzani pas 12 muajve të kontakteve seksuale të rregullta dhe të pambrojtura. Infertiliteti është një smundje sistemi triprodhues që rregullon funksionin më bazik të njeriu. Një femër quhet infertile pas një viti që është munduar të ngelë shtatzën pa përdorur pilula kundër shtatzanisë. Ndërsa një mashkull quhet infertil nëse sperma e tij ka numër të vogël apo nuk është mjaftueshëm e shëndetshme për të kombinuar me qelizën vezë të një femre. Sipas studimeve të ndryshme, edhe vlerësimeve të organizatës botërore të shëndetësisë, afërsisht 8-12% e çifteve që janë në moshë riprodhuese përballen me një formë vështërsie në përpjekjen për të pasur pasardhë. Në nivel global, llogariten 50-80 milion çifte jo pjellore, të cilave çdo vit kushtohen afërsisht 2 milion çifte të reja. Pra infertiliteti do të jetë tema e këtij emisioni, për çka do të bisedojmë me Dr. Hakan Kazinoglu, ginekolog obstetër, njëherë ekspert i infertilitetit në klinikën amerikane Dr. Behal Kusari. Doktor Hakan, fillimisht na jepni një përkufizim se çfarë në esencë është infertiliteti. Well, infertility is a situation where we don't directly decide infertility for if a couple comes. We first ask how many months you are trained. If they are trained less than a year, we don't want to interfere. But if they try and don't get pregnant more than a year, then we begin to make tests. Infertility is a situation that a couple wants to get pregnancy, wants to have a child, but they don't get pregnant. So simply we can call this fertility problem. Fillimisht, për infertilitet, njerë pytet qifti bashkëshortor se sa kohë, sa muaj të ndonjë për një shtazani. Nëse nuk jenë bumë më shumë se një vit që ata të ndonjë për shtazani, atëherë ne nuk ndërhyjmë. Nëse është bumë ati për se një vit që qifti të ndonjë për një shtazani dhe kjo nuk arrijet, atëherë ne fillojmë me testime. Ne thime se kemi të bëjmë me infertilitet, atëherë kur qifti nuk mundet me arrit një shtazani në mënyrë natyrale. A është smundje infertiliteti apo është ndonjë çrregullim? Si mund cilësohet ajo? Well, it is not a disease, it's a situation, because, for example, if it's a disease, you just give, for example, if it's infection, you give antibiotic, you treat the patient. It is not like that. It's a process. And mostly, the situation is not only for one person's situation. For a couple, mostly we evaluate them together. It is the problem of the together, so it's a team problem. It is not only if a patient in menopause or if a patient doesn't have any sperm, zero sperm, so it is his problem or her problem. But generally, most of the patients when they come, it is the problem of the couple. Infertiliteti nuk është një smundje, sepse nuk është si infeksioni, nuk është për shembull sikur kur kemi një infeksion dhe e trajtojmë me antibiotik, nuk është e njëjta. Është një situatë ku jo vetëm një person ose një partner nuk mundet me arritë një shtazani, domethënë trajtohet si problematik ekipore, domethënë mes çiftit. Për shembull, nëse kemi të bëjmë me menopauzë që rrjedh vetëm nga ana femërore ose me mungesë të spermatozoideve, azospermi, atëherë që vjen nga ana mashkullore, atëherë normal që është diçka që rrjedh vetëm nga një person, po si infertilitet do të thonë trajtohet si situatë që i takon së bashku çiftet. It is why it is that disease, you know, because when you're sick, you want or you don't want you're sick. But fertility, if you want to have a baby, there is a fertility problem. If you don't want to have a baby, there is no problem. It depends on your desire. Infertiliteti nuk është smundje, për shkak se për shembull kur jemi smur,
ne nuk dojnë normal me qenë të sëmurë dhe kërkuna me trajtu. Ndërsa tek infertiliteti do të thotë që ne po dojmë një fëmijë, po nuk po mundemi me arrit një fëmijë. Nuk është një sikur kur ti nuk dëshiron një fëmijë, të mbrohesh dhe nuk ke të thonë një fëmijë. Infertiliteti është problem më shpesh femror apo i godet të dy gjinit njësaj? I will tell you some interesting thing. When we began this IVF therapy, fertility therapies, and the top of it IVF, 35 years ago, it was mostly the problem of women. Men was only 1/3 of the problem. But in the last 35 years, all around the world, men's sperm, average men's sperm count dropped half, all around the world. Fillimisht, doktori do një tregu diçka shumë interesante. Po thotë që para 35 viteve, kur kemi fillu me u marrë me IVF, problematikë kryesore kanë qenë femnat, ndërsa meshkujt kanë marrë pjesë vetëm në 1/3 e rasteve me probleme të infertilitetit. Ndërsa tani, në 35 vitet e fundit, në këto vitet e fundit, numri mesatar i numrit të spermatozoideve në mostër, ka ratë dukshëm dhe tash 2/3 e problemet janë meshkujt. Cilat janë shkaqet kryesore që shkaktojnë infertilitet? Well, we categorize the reasons. They are, for women, it can be because of mechanical reason, like the tubes are closed, so sperm and egg cannot come together. Another one is the ovarian situation, ovulation. If there is no egg, there is infertility. So it can be because of ovary, eggs, it can be because of tubes, or it can be because of the uterus. Uterus shape can cause problem, or the inside of the uterus, endometrium, can cause problem, like polyp, like myome kind of thing. So we can categorize to three parts: A, B, C, ovary, tube, and the uterus. Nga ana femërore, janë tre arsye kryesore që shkaktojnë infertilitet. Arsyeja e parë është kur femra nuk ka qeliza bes. Atëherë shkon direkt, domethënë, në IVF. Shkon direkt në infertilitet. Hapi i dytë është kur tubat janë të bllokuar, domethënë qeliza bes dhe spermatozoidi nuk munden të bashkohen. Ndërsa një arsye e tretë është kur mitra nuk është diçka në rregull me mitrën, ka një anomali të formës ose diçka e tillë, ose brendësia e mitrës, domethënë endometri, shtrati i bebës, nuk rregullohet, për shembull, ose ka ndonjë polip, ndonjë miom, atë shkojmë direkt, domethënë, në infertilitet. Kemi të bëjmë direkt me infertilitet. A ka ndonjë simptom që tregon se një femër apo një mashkull ka probleme me infertilitet? Is there any symptom? If the tubes are closed, patient doesn't feel anything. If there is uterine shape problem, patient doesn't feel anything. But if there is ovulation problem, patient may have irregular menstruation. So this can be a cause. This can be a symptom. But the most apparent symptom is that she cannot get pregnant. Kur femra ka tuba të mbyllur fallopian, nuk ka ndonjë simptom. Kur femra ka formë jo të rregullt, për shembull, të mitrës, nuk ka gjithashtu simptom. Ndërsa kur femra nuk ka qeliz ose nuk ovulon, ajo ka çrregullime të ciklit. Muna me thonë kjo që është në një simptom. Ndërsa simptoma kryesore e infertilitetit është që çifti nuk mundet me arrit një shtazani. Doktor, kur provojnë që të lini fëmijë, nuk kanë sukses. Nuk arrit më rana një. Dhe zakonisht, në çfarë faze kërkojnë ndihmën tuaj qytetarët që kanë probleme të tilla? Well, mostly they come because of the time interval. So they come, they say that 2 years we are trying, we cannot get pregnant. 5 years we try, we don't get pregnant. 10 years we try, we don't get pregnant. The time is the most important part. Irregular menstruation, they don't care. Or the other things, they have discharge, they don't care. They don't even go to gynecologist to have control. But when time goes by and they don't get pregnant and the social pressure begins, ku është arsyeja kryesore që pacientët i shtyn me ardhë tek ne me kërkim ndihmën tonë? Nëse femrat kanë çrregullime të ciklit, zakonisht nuk shkojnë tek ginekologu.
nëse ka ndonjë sekrecion diçka, shumë shpesh nuk shkojnë te ginekologu. Ndërsa kur bëhen 3 vite, 5 vite, 10 vite tentim për shtazani dhe nuk e arrin një shtazani, atëherë fillon edhe presioni i rrethit, edhe kjo është arsyeja kryesore pse çifti vjen domethënë tek ne me kërkundim. Generation Z, Z generation, the new generation, they are better than the old ones. For they mostly come when they cannot get pregnant 1 year, they directly come. They are quick. They are not like the old generations. They are better. Gjenerata e re, pas një viti që nuk mundet me arrit një shtazani, vjen zakonisht doktor. Po, janë ndryshe se nga gjenerata e vjetër. Sigurisht se gjeneratat e vjetra ndoshta edhe hezitojnë të tregojnë problemet e tilla. Është thënë shpeshherë se më lehtë tregojnë se janë të smur nga ndonjë smundje, në qoftë kanceri apo diçka tjetër, se sa ti tregojnë këto problemet e jetës bashkëshortore. Usually the old generation do not hesitate to speak about these kind of problems. They better tell you that they have probably cancer than... and still somehow they don't like the medical therapies. They when they come they mostly ask the question, can we have natural pregnancy? Disi moshat vjetra edhe nuk ju pëlqen terapia me marë terapi, të kërkoj një rrugë naturale për me arrit një shtazani. Doktora, ka predispozita genetike problemi infertilitetit? Genetic is interesting question, because I remember I mentioned you ABC before. There is also blood disorder that patient actually fertile but repeatedly lose the baby, miscarriage. So, because this can be because of genetic reasons, blood coagulation factors, but very, very rarely, patient, because of mutation, either man's sperm production is terrible, or woman, ovulation is problematic. This is a very, very small part of the population, maybe less than 1%. Edhe genetika është shumë interesante. Për shembull, ka gra që kanë probleme në gjak, domethënë në koagulim të gjakut, që nuk shkakton infertilitet, por shkakton në abortet të një pasnjëshme. Dhe për genetik, mundemi me thonë që një numër shumë i vogël i popullsisë, më pak se 1%, mundet me ardhë infertiliteti si pasoj e genetikës, për shkak se të disa meshkuj, prodhimi i spermatozoideve varen nga një mutacion genetik, dhe ovulacioni për shkak nuk do të disa famra për shkak të mutacioneve genetike. Doktor, sa është i vështirë bëhet diagnostifikimi infertilitetit? We have tests, standard tests. 70% of the cases we find the reason. 30% we cannot find. We say that unexplained. We cannot explain, but there is a problem. Well, for men it's very easy. You just check the sperm, you understand. For women, you make hormone tests, you make the X-ray of the tubes are open or not, you make ultrasonography, then you begin to understand what's going on. It is different for the woman. Është e lehtë, e kemi disa testime bazike, për shembull tek meshkujt bëhet kërkohet një spermogram, dhe në bazë të saj shihet numri, shihet morfologjia, lëvizshmëria dhe gjithçka tjetër. Edhe tek gratë është lehtë, bëhet një vizitë ginekologjike me ultraza dhe shihet si është forma e mitrës, shihet numri i folikulave, bëhet një incizim me rreze X për me pa a janë tubat fallopian të hapuna. Në 70% të rasteve e gjim një shkaktar të infertilitetit, ndërsa në 30% të rasteve nuk gjindet një shkaktar infertilitetit, dhe atër themi se kemi të bëjmë me infertilitet të pashpjegushëm. E ekziston një arsye, po që atë arsye me teste bazike ne nuk mundemi me e gjithë se cila është. Vjetë e pas diagnostifikimi, dhe një fal tjetër që është shumë rëndësishme, është trajtimi. Si bëhet trajtimi personave me infertilitet? Well, we have three steps. Step one is the basic therapy. We only follow the ovulation. We give medicine tablet. We provoke the ovulation. And then we make relation timing, coitus timing. This is the first simple step. Ekzistojnë disa shkollë. Shkolla e parë është për cilët femra jepët një terapi me tableta, edhe me një farë mënyre ne e provokojmë ovulimin dhe momentin që pacienti ovulon caktohet dita kur duhet me pas marrëdhënie. If this doesn't work,
or if a man's sperm is not bad but is not also perfect enough, then we make to this therapy we add insemination. So at the day of ovulation we call them here, and we take the man's sperm, we concentrate it and we give the sperm inside the uterus. We call this insemination. Nëse kjo nuk funksionon, ose për shembull nëse spermogrami nuk është shumë keq, por nuk është edhe shumë mirë, atëherë pacientët i thrasëm në klinik, dhe ditën e ovulimit merret mostra e zotëriut e bashkëshortit, fjalë, koncentrohet dhe mandesi i tillë vendoset direkt në mitrën e gruas. These two are simplest tools we use and our effect is minimum. But then, if these two doesn't work, then we go for IVF, totally different. We bypass very natural mechanisms. We take the eggs out, we take the sperm, we make them come together under the microscope, egg, sperm, we put sperm in the egg. This is in vitro fertilization. This is totally different technology. Kjo e dyta quhet inseminim. Edhe këto janë shkollat më bazike që ne e trajtojmë infertilitetin. Nëse këto të dyja nuk na funksionojnë, atëherë shkojmë me in vitro fertilizim, me fekundimin in vitro. Ani me prej metoda që përdoret më së shpeshti apo jo? Më së shpeshti. Ça bën këtu është se ne i tejkalojmë mekanizmat natyral, i tejkim çelizat vesi jashtë dhe i bashkojmë bashkë me spermatozoidrat. Do të thotë këtu i bashkojmë jashtë trupit të njeriut, do të thotë në një mikroskop. Dhe në qëfar moshe zakonisht është më i sukses shumë këj fekundimi artificial? Ka rëndësi moshe e pacientëve, që ofte femërës po dhe mashkullit? Is the age important that this treatment will succeed? Very important, definitely very important. Age 40 is a borderline for us, age 40. Because the woman age, especially for women, after age 40, ovarian reserve begins to dramatically decrease. So age 40 is very, very important. Mosha është shumë e rëndësi, është definitive shumë e rëndësi. Për neve kufiri është mosha 40 vjeqare, për shkak se mbi moshën 40 vjeqare, rezerva ovariane e femrave vije në mënyrë të dukshme. So we advise people that when if you want to have a baby in the future, to the young people we say that please don't wait after age 35. If you didn't get pregnant, or if you are not married, or if you don't have a partner, please come to us. At this we collect your eggs, we freeze, and wait for you. All right? This is fertility preservation, very, very important, because in this modern societies, the marriage ages begin to rise. All right? So they want to wait. They think that as long as they have menstruation, they have fertility. It is not like that. 45 years old woman can have menstruation, but she doesn't have ovulation. So this is very important. Please tell them that if you are 35, if you still don't think about baby, go to fertility center, one of it. Make your eggs collected for you, like Sigurd insurance. Freeze them, keep it for you. This is very important. Doktori po thot që ne pacientet e tonë gjithmonë i këshillojmë që nëse nuk kanë mujtë me arrit një shtazani deri në moshën 35 vjeqare, mos të humbin kohë dhe të shkojnë direkt në përqendrat e infertilitetit të bëjnë çfarëdo lloj metode që kam i shty me pas një shtazani, duke përfshirë këtu edhe metoden e fekundimit in vitro. Gjithashtu femrat që nuk dojnë në mënyrë të qëllimshme me pas një fëmijë, ju sugjerojmë gjithherë që nëse arrijet një moshë 35 vjeçare dhe ende nuk e dojnë një fëmijë, atë ju lutem shkoni në përqendrat e infertilitetit dhe ruani çelizat vesë, ngrini që pastaj ato t'i keni për të ardhur. Ka mundësi që kjo të bëhet apo jo? Po, kjo mundësi bëhet në çdo qendër të infertilitetit dhe është shumë e rëndësishme. Femrat zakonisht mendojnë që sado kohë që ato kanë cikël menstrual, janë të gatshme të lindin fëmijë. Por kjo nuk është e vërtetë, sepse edhe një femër që është 45 vjeçare mund të ketë cikël menstrual, por nuk ka ovulacion, nuk ka ovulim dhe nuk mund të arrijë në një shtazani. Do të thotë, nuk bën që të humbet kohë kot, nga se vrejmë se tash shiftet po hezitojnë të bëjnë fëmijë në mosha të reja, që shkanë bërë ma herët. Definitely, I advise them, at least at the beginning, go to a doctor, check everything. Then you can wait and relax. Otherwise, you may be in a danger and you may not know it.
definitivisht doktori po të sugjeroj këtë metodë, gjithashtu e sugjeroj që çiftet e reja së pari me shku tek doktori, me kontrollu gjendjen që kanë, para se me vendos me shtyr linjën e parë dhe me ndej totalisht të relaksuar. Doktor, shpesher në kalëm të dëgjojmë se fekondimi in vitro, shpesher fëmijët lindin ose binjak, ose trenjak, a ndodh shpesh kjo? No, it was like that 20 years ago, but especially last 10 years, all around the world, there is a consensus that we give one or maybe two embryo. So, for example, myself, last 15 years I have never had triplet pregnancy. Only once you said we gave two. So it is very, very rare because we are not, before 15 years ago, we used to give 4 or 5 embryo. So it was dangerous. But success rates are now high, technology is better. So we trust each other much more. And we give one embryo, one by one. This is our rule. Jo, nuk është e vërtet, kjo ka ndodhur para 20 viteve, nërsa në 10 vitet e fundit, ne nuk e preferojmë të transferohet më tepër se një embrion. Ndodhë 2 embrione, për asë njerë më tepër se 2 embrione. Për shambull, 15 vitet e fundit, mua asë njerë nuk më ka ndodhë me pas një shtazani me trenjak. Doktorat, pitohet rasti i parë, kur e keni bërë fekondimin in vitro, dhe e dini qëfar moshe ka ta shaj fëmijë? Yes, I remember, I was in Ankara, he's a boy. It was 1992, and more than 20 years later in Ankara, I went to a shop. It was a bookstore. I was looking for a book. The owner was a woman, and when I go inside, the woman come and said, "Hello, Doctor Akan." I said, "Hello, where do I know you?" She said, "I know you. You made my IVF. And I delivered a son." And I said, Where is the baby? She said, "Behind you." I just turned back. There was 2-meter man behind me. This was my first name. Po më kujtohet, ka qenë në Ankara në vitin 1992, dhe është një djalë. 20 vite më vonë, pas e kam bërë këtë fekondimin in vitro, kam shku me një librari, kam dashur me blenjë libër, dhe pronarja e asaj librarie më ka përshëndet. Dhe unë kam pyetur ku më njeh ti mu, ta jem ka thënë se ti ndoshta mu nuk më njeh, po unë të njeh ty sepse ti më ke po fekondimin in vitro. Dhe unë kam pyetur se kush beba, ndërsa jem ka thënë që është mbrapa teje. Momentin që unë jam kthyer kam pa një burr 2 metra të gjatë. Doktor, kemi hyrë minutat e fundit të misionit. Dhe zakonisht për fund kërkojmë porosina, po mesazhin tuaj për shqiptarët, për gjithë ata që kanë probleme me infertilitetin, por edhe të tjerë. Cili do të ishte mesazhi juaj? I was waiting this question. I have a very important message to the society. For the last 10 years, there is a growing problem all around the world. Previous times, you know, premature menopause is the woman stop menstruation, stop ovulating early. When it's 40 years old, 35 years old, this is premature. But now, last 10 years, it's a growing number. Young women, young ladies, 23 years old, 25 years old, they come, everything stop. It is a growing problem. This is very dangerous. We don't know the reason, but we have some hypothetical explanation. Probably environmental factors like plastic use or herbicides or the medicine they use to stop growing of the, you know, to make the plants grow from the insects, to protect from the insects, that kind of, they are toxic things, so we eat it. Because of that, I don't know, but the growing number of young women, they are coming 25 years old, 23 years old, their ovary is almost finished. So I am asking, please, come to doctor, check. If you have menstruation problem, come to doctor. Atëherë, edhe unë pikta fundin e këtij emisione për me jap një mesazh për gjithë dëgjuesit tonë.
në 10 vitet e fundit, menopauza e parakoshme është një faktor në rritje. Ka shumë femra të reja që vinë në moshën 23-25 vjeçare dhe funksioni normal i vezoreve përfundon. Nuk ekziston një faktor kryesor që ne e dim se nga na vjen kjo problematik. Ne mundemi me jap një hipotezë, për shembull përdorimi i toksinave të ndryshme nëpër plastikat që ne përdorim çdo ditë, herbicidat mundën me shkaktu këtë situatë, por ju lutem çdo kush na ndëgjon, shkoni tek ginekologu nëse keni probleme me ovulim. Ju lutem shkoni tek ginekologu, kontrolloni. Nëse ginekologu juaj shes se jeni në duke kaluar në një menopauzë të parakoshme, atë ju lutem të rishni vezët dhe ngrini vezët për një ruajtje të infertilitetit, sepse është shumë e rëndësishme. Në 10 vitet e ardhshme dhe 20 vitet e ardhshme kjo do të ketë një problem shumë i madh në barkut. Doktor Okan, nëse nuk keni asgjë për të shtuar, unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit të Stetoskop. Faleminderit. If you don't have anything to add, we will thank you for being here. I thank you too. Thank you very much. Të ndëruar dëgjues, me kaq që kemi përfunduar emisionin sot me Stetoskop. Faleminderit për vëmendje dhe vazhdoni të qëndroni edhe më tutje në vazhdim të programit tonë.